Έλα. Απλό για μένα, αφού το ξανά, αφού το ξανά. Δεν θα σηκώνουν τα νησιά του Βεμετσού. Kemi ardhur nga Tirana për një grup të rinjsh, gjithashtu me disa të rinj nga Korça, gjithashtu edhe operator turistik me projektin Altur, si projekt ka si synim promovimin e ujrave termale po në Sarandoporo, gjithashtu dhe në Benjë, gjithsesi ne sot jemi të fokusuar në Sarandoporo. Duam që këto ujra termale të marrin vëmendjen e dur. Jemi diku te 50 veta sot. Gjetëm edhe turist që nuk i prisnim këtu realisht. A ke komunikuar me këta 50 të rinj deri më tani dhe si po ju duket? A jeni duke kënaqur? Jemi grup që nuk njihemi me njëri tjetrin në fakt. Deri tani mund të them që kemi krijuar një farë lidhje vetëm nga dashuria për të promovuar këto vende të cilat janë një pasuri natyrore. Turizmi termal është diçka që siç po diskutonim dhe rrugës mund të zhvillohet në të katërt astinët e vitit. Nuk është të thënë që të zhvillohet vetëm zona, po gjithashtu qytetet përreth. Do rikthehemi besoj, sepse kemi dhe një plan të vogël, po me të njëjtët persona, gjithashtu ndoshta diçka dhe më të madhe, kështu që presim të rikthehemi shpejt. Ajni duke u kënaqur, a do riktheheni përsëri? Jemi rreth 20 të rinj që vim nga shteti Korçës dhe për të parë kemi luajtur para një jave. Shumë interesante dhe vendi nuk e dinim që në rajonin tonë të Korçës po themi e kishim, kështu që e shkojmë si një eksperiencë të re në një habitat të ri, le ta quajmë kështu. Shumë bukur, jemi kënaqur. Dua u sugjeroni edhe të tjerëve? Patjetër, pa diskutim. Faleminderit. Na keni ardhur, ajni duke kënaqur, ku keni dëgjuar për herë të parë? Atëherë ne sot jemi diku në 18 veta fiks, që kemi ardhur nga qyteti i Korçës për të parë edhe zonën e dhe ligjat më sakt të Sarandoporit, që janë për mua realisht nga ligjat më të mira në shtetin shqiptar, gjithashtu dhe ato të Benjës. Do t'ua sugjeroni edhe të tjerëve? Shumë, sidomos to, sepse realisht është edhe vend i pa promovuar në Shqipëri dhe normalisht duhet të vim. Çfarë thonë shokët? Janë shumë të kënaqur, por pak të lodhur, sepse realisht edhe infrastruktura është pak e keqe derisa të vish këtu, prandaj mbase është edhe një zonë jo shumë e promovuar. Kjo mund të jetë një nga arsyet. Këtu jemi në monumentin natyrës burime termale të Vronomerit që ndodhet në brigjet e Vjosës. Janë dy burime të mëdha dhe rreth 40 burime të vegjël me vlera kurative. Gjithashtu krahas vlerave kurative ka dhe vlera natyrore, peisazhi i bukur, mund të bëhet edhe plazh në brigjet e Vjosës dhe ka vlera shumë të veçanta. Pavarësisht të infrastrukturës, është goxha i vizitueshëm dhe i frekuentuar kryesisht në sezonin e verës. Në fokusin e institucionit tuaj, mbase për zhvillim? Po, institucioni jonë ka si synim që këto monumente natyre dhe këto bukuri natyrore ti promovoj dhe ti afirmoj në tregun e turizmit vendas, por edhe tuaj.
Që cilat e janë vlerat edhe pse duhet vinë turistët tu? Vlerat kurative të ujit po. Janë të pa diskutushme, sepse shërojnë, kurojnë sëmundjet të brëndshme, sëmundjet e ekzemave, gjitha ekzemave të lëkurës, dhe ajo që është më e rëndësishme, kur ngrohet artificialisht ky ujë në përvaska në temperaturën 36 gradë Celsius, atëherë ai ka një veprim maksimal dhe çuditëbërës për sëmundjet e reumatizmës, sëmundjet e deformimit të eshtrave dhe me radhë. Është një ujë që del shumë i pastër dhe duke u pirë, njëkohësisht shërben shumë për sëmundjet e ulshrës, të verdhësës, sëmundjet e mëlçisë, të aparatit tretës, të aparatit të jashtëshitjes dhe të rrë. Do me thënë, është një ujë që jo pa të drejtë edhe Bajroni vetë kër e ka vizituar në kohën e perandorisë Osmane, e ka quajtur ujë çuditëbërës, sepse ky ujë përveç kombinimit të lidhjeve të sjukurit që është polivalent, ka gjithashtu në përbërje dhe tretësirën që vjen nga algat dhe squpur fiksuse, të cilat e kthejnë squpurin në një preparat që vepron në të gjitha çrregullimet e qelizave, në të gjithë organet e trupit. Në prefekt, mendoj që kjo është një nga zonat e cila mund të përdoret potencialisht për turizmi në Kolonjë, mund të tërheqë shumë turist? Tashti fillimisht kjo është përdorur që në kohët e lashta, në kohën e Turqisë, por edhe në kohën e viteve të paslirimit, diku aty më poshtë janë ndërtuar ligjat, në të cilat kuroheshin në çdo 15 ditë rreth 100 veta, 150 sipas kërkesave, dhe pa dyshim, përderisa kjo nxit ndikon në rritjen e turizmit edhe kurativ, juve e shikoni dhe pamjen si është, pa tjetër, që është edhe një guidë shumë e bukur turistike për të shijuar bukuritë e natyrës, për të shijuar këtë kanion kaq të mrekullueshëm dhe për ta bërë gjithë rrethin e Kolonjës një vend atraktiv ku gjen turizmin që malor, duke u ngjitur në lartësitë 1650 metra lartësi dhe duke ardhur deri këtu në 300 metra lartësi mbi nivelin e detit. Pra ka turizëm malor, ka turizëm ujor, ka turizëm kurativ, gjithashtu ka dhe turizmin e kulinaris dhe sidomos të verës dhe trakis, për cilën kjo zonë është zona më e dëgjuar dhe në fund fare si qershi ambitor të ka edhe turizmin kulturor, sepse dihet që sazet e Leskovikut, grupet e Kolonjës dhe të gjitha, pa tjetër që janë një blerë shumë e shtuar në trashëgimin kulturore të vendit tonë. Falenderit.
ku keni dëgjuar për herë të parë për Sarandaporin? Për Sarandaporin rastësisht nëpërmjet postimeve në mediat sociale ka një projekt të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit që zbatohet në zonë dhe Sarandopori ose Bromoneri siç njihet në gjuhën lokale është një ndër zonat që pilote që promovohet në kuadër të këtij projekti. Tashmë që jeni këtu, është herë e parë dhe si ju duket? Është hera e parë, pasi aksesi në majtë e dimrit është pak më i vështirë, përveç vlerave që dihen në yra termal me vlerat veçanta, edhe peisazhi edhe bukuria natyrore që ofron klimat gjithashtë shumë e mirë. E veçantë do thosha. Atër, nga vini, ku keni dëgjuar për Sarandoporin, a jeni duke u kënaqur? Dhe me kë keni ardhur? Okej. Atër, vim nga Tirana, kam ardhur me shoqëri, kam dëgjuar për të parë nga mediat, nga portalet, nga postimet të ndryshme, po kaloj shumë mirë, ambienti shumë i lezetshëm, burime natyrore, çdo gjë është perfekt. Faleminderit. What do you think about the place? Yeah, for me it's today the first time to visit Sarandopor. It's a very amazing place. I'm always surprised how beautiful Albania is and how many beautiful places there are. And it's of course great that the government of Albania is protecting these places as monuments of nature, and that way tourists can visit and can know about the place and the places are preserved. Where have you heard about Sarandopor for the first time? Well, actually I work here in Albania and also in the nature conservation sector, so I get the information about such places through the colleagues, but also I have seen on the social media a lot of advertisement and I have seen people visit here, and it's certainly a nice place to be. With whom are you here today? Today I'm here with some friends from Korça. And you yourself are from? Originally I'm from Germany, but living in Korça at the moment. Thank you so much. Korça. Me drejtorin e? Jo,